Përshëndetje, dhe mirë se erdhët në kuzhinën time. Sot do pregatisim një specialitet pak më ndryshe. Është kebab në brum. Do ju nevojitet për brumin 2 deri në 2 gotat e gjysmë të ujit, miell, 300 ml ujë vakët, 100 ml vaj, një pak omaja instant, një lugë kafes krip, një lugë kafes sheqer dhe një vezë për lyerjen e brumit. Për kebabin do ju nevojitet 500 g mish i bluar i viçit, një çep, një gotë e çajit prezla ose termia buke, një vezë, 100 g kashkaval, një lukë e kafes piper i kuq, një lukë e kafes kryp dhe një lukë e kafes nga kjo përmbajtje mrenda përvan chili, hudër dhe origano dhe një lukë e thatë bosilek. Fillojmë me recetën. Dhe fillojmë që të zëmbrumin e bukës. Shtojmë ujin, majën për bukë, sheqerin dhe lam kështu për një minutë të aktivizohet maja. Shtojmë vajin, kripën dhe dal nga dal fillojmë të hedhim miellin pak nga pak me kujdes si gjithmonë. Moni një brum të butë dhe të dëmuar një i cipër bukë. Bullojmë me nylon foli dhe lëmë në vend të nxehtë për 30 minuta. Tani fillojmë që të pregatisim edhe mishin. Së pari i marrim sërmijat e bukës. Hedhim kripën, piperin dhe erëzat, busalekun, tojmë edhe qepën të cilën e kemi bërë në rende dhe një vejsi. Fillojmë të formojmë një brumë. Mishi është gati, tani fillojmë dhe hedhim në një tepsin. E lyejmë mirë tepsin me vaj, i bëjmë edhe duart me vaj. Marim mishin dhe japim formën e rollatit. Me anë të duarve e shtypim mirë që të formojmë një mas të masisë së njëjtë në të gjitha anët. Fillojmë dhe e lyejmë me vaj edhe përmbi dhe kështu mishin e pregatitur e fusim në furrë e pjekim vetëm 10 minuta sepse do ta pjekim përsëri edhe një herë bashkë me brumin. Mishin gjysmë të pjekur sa po e hekëm nga fura. Tani fillojmë dhe japim formën edhe brumit. Fillojmë që të japim formën brumit. Trojmë pak miell dhe me anë të një shkopi fillojmë dhe e hapim kurrë. Fillojmë dhe rëndisim kashkavall. Fillojmë edhe mishin dhe fillojmë dhe mbështjellim të sigurohemi që mishi do qëndron brenda. Ta për mbështjellim e rëndojmë në një tepsi dhe fillojmë e lyejmë me të kuqen e vezë në të cilën kam shtuar edhe disa fleta të bosilekut të thatë. Tani nuk presim fare që brumi të vjen, e fusim me njëherë në furtë të nxeht 200-220 grad, prakrësisht 20-25 minuta. Mishi është gati, e lejojmë një 2-3 minuta që të ftofet dhe pastaj shkojmë dhe sërbojmë. Pasi e lëm pak që të ftofet dhe sërbojmë. Nëse e provoni dhe e pëlqeni, ju boft mirë. Ju faleminderit.